Lega, nesër, qëllë si Vllaznia? Me qëfar objektiva këtë Vllaznia këtë ndeshje? Herë, si zdijet, Vllaznia është futur në 6 matqe. Normalisht nuk mund kërkojmë objektiva më lorë, sepse ne e kemi ri. Futbolin në Shqipëri dijet pa 14 vite. Dhe në vitë mas viti kena bëhava shumët, galopant, kena edhës, kena pa sukcesit dhe zakonshme. Kjo ishe sukcesi fundit. Por nuk mund të thëmë që kemi objektiva, por edhe më ardhë më shqytit për turizim nuk e në ardhë. Na do t'jemë fushën lojtë, do t'regojmë vlerat tona, vlerat e futbolit Vllaznis. Se jo, dhe t'ja vishë është në punë në maksimum, ekipi Chelsea. E njëmi skuadrën në Chelsea? Kena studiu, është një ekipi fort, normal është edhe ekip elitar në Europë, por gjithë si që dhe më përpara, në nuk dozojnë, do t'jemë të bëjmë më të mirë e mundshme dhe të regojmë vlera tonë. Emocionet e debutimit në fazën e grupëve tashmë janë në pas. Çfarë do të përmirësojë nëse Vllaznia? Vllaznia në çdo ndeshje, në anë që po dëgjoni në fundit do të ketë përmirësime, sepse kjo është një përvojë e jashtëzakonshme dhe vajzat e panelan emocionet e ndeshjes së parë dhe çdo ndeshje normalisht emocione nuk do kenë, por do përmirësohen në çdo ndeshje vazhdimisht. Do të kemë ndryshime në skemë, në formacion? Atëherë në esër të lëmë fushë lojë, do të tregojmë edhe skemën edhe formacionin. Mendoj që të jetë një numër shumë i madh tifozësh shqiptarë i pranishëm në stadion. Do të jetë kjo një mbështetje për skuadrën? Po, ne shohim që jam shëtë madhe dhe i falenderoj gjithë shqiptarët dhe skuadrën që ndodhen në Angli dhe na vinë në mbështetje. Faleminderit shumë për dyrin e rrit në zemra dhe i falenderoj jashtëzakonisht. Në aspektin personal, po e shihni këtë eksperiencë? Po, ti sot jemi një eksperiencë e bukur, siç kam thënë më parë që do të ndryshoj dhe çdo trajner. Frank, luaj ndaj njerëz prej skuadrave gjysmëfinalistë të sezonit të kaluar, siç është Chelsea. Emocione edhe nesër? Natyrisht që emocione, sepse unë jam edhe tifozë me Chelsea. Mendoj se është një ekip shumë i mirë, është një ekip me shumë vlera. Ne si ekip do japim maksimumin që të marrim, bëjmë një paraqitje sa më të mirë dhe të marrim diçka të mirë në këtë ndeshje. Ashtu si edhe ju që jeni baza e kombëtarës shqiptare, edhe disa futbollistët e Chelsea-t janë pjesë e kombëtarës së këtij vendi. Besoj që është maksimumi në vlerësim për këtë skuadër. Po, ka disa lojtarë, i njohim disa lojtarë sepse i kemi parë në European tani që kanë luajtur. Ka disa elemente shumë të mira, po mendoj se edhe ekipi jonë ka disa elemente shumë të mira dhe mendoj se dhe tjetë një ndeshje shumë e mirë. Kujtë të druheni tek skuadra Chelsea? Po, gjithë ekipi ka cilësit e tyre, natyrisht ekipi Chelsea ka shumë cilësit e mira dhe ne do luftojmë si grup, po mendoj se ekipi e Chelsea shumë i mirë dhe natyrisht që ne do luftojmë si grup edhe. I keni marrë masat për të mos gabuar ndoshta si Reali? Atëherë me ndeshjen me Realin mendoj se zhvilluam një ndeshje të mirë, po me pak kujdes mund kishim marrë një rezultat të mirë, siç mund të ishte barazimi, por mendoj se kemi bërë edhe analizën dhe mendoj se ato gabime që kemi bërë ndeshjen me Realin nuk do të bëjmë. Tifozët mendojnë të jenë të shumtë. Një thirrje nga kapiteni Frania për të? Atë i bëj thirrje që të vinë të na mbështesin. Gjithashtu dua t'i falenderoj sepse kemi dëgjuar se ka mjaft interesim për shikimin e ndeshjes. Gjithashtu dua t'i falenderoj edhe i ftoj të vinë të na mbështesin. Edhe për një aspekt personal, një përvojë që po e shijoj? Mendoj se kjo eksperiencë do mbetë gjatë në memorin time, por pse jo të vazhdojmë edhe vite të tjera me këtë hap. Faleminderit. Faleminderit.